Amerika nuk ka qenë asnjëherë më pranë dhe më prezente se këto ditë. Në Mirëmëngjes Shqipëri do të hidhemi tani në Boston, aty ku na pret çifti Bruna Sota dhe Ferit Hoxha. Mirëmëngjes, mirë se ju gjejmë. Mirëmëngjes Shqipëri. Mirëmëngjes ju, mirëmbrëma në fakt, ashtu si thash edhe kur u lidhëm me Rita Alilin, ju jeni gati për të relaksuar edhe për të shkuar për të fjetur, po ne do t'ju mbajmë edhe disa minuta. Kënaqësia jonë. Faleminderit shumë. Si po kaloni? Po në përgjithësi mirë po kalojmë. Gjithë të kohën e karantinës, në të vërtet në bëhë kohë gjatë. Këtu ku jetojmë ne në Boston, kemi gati 5 javë që jemi të izoluar dhe si muzikant që jemi që të dy përfiqemi që ta kalojmë me muzikë, me programe të reja. Ja, dhe ne përfitojmë dhe një gjithë të vogël kështu, ose nga lidit e drejt për drejta, ose kur ju ndjekim në përjetet sociale, aty ku zhvillohet, po themi, pjesa më e madhe e aktivitetit tuaj artistik këto ko. Në dhe vërtet, në dhe patë një koncert shumë të mirë dhe të bukur për 8 marsi dhe preja saj dite gjithë shka ranë një qetësi absolute, na vjen shumë keq gjithë për situatën që është krijuar, por do të përshtatemi si gjithë të tjerët edhe ne dhe e justifikojmë veten në këto momente që jemi brenda, të punojmë dhe të bëjmë krijimtari sa më të bukur, edhe në çdo mënyrë, nëpërmjet ekranit të përcjellim tek bashkëtetarët tanë, sidomos këtu ku jetojmë ne, edhe ju në Shqipëri keni plotë artista, ne këtë e ndjejmë akoma dhe më shumë mungesën e muzikës shqiptare. Ferit, më duket sikur Bruna qen ka pak shtylla e optimizmit në këtë çiftin tuaj. Patjetër, Bruna jep shumë shoqë të jap gjithmonë në nxitje pozitive kudo që shkojmë në për ambiente të ndryshme dhe Bruna ka gjithë komunikimin me fjalë kurse unë kam me nota. Po, është kombinimi ideal. A e keni përjetuar keq vetë këtë periudhë izolimi për te këngës, për te momenteve të krijimtarisë? Si ka qenë Bostoni këto 5 javë? Po, edhe ne e përjetojmë në atë mënyrë sepse vetë muzikës në duhet që të dalim për një pshonisje, për një shërbim që duhet në shtëpi dhe kryesisht ato i mbuloj unë dhe sa dalë më duket si kur korona po vjen brapa me, ajo i ku në këthe kokën, kështu që është një loj që jemi munduar t'i përshtatemi, po kjo është... Edhe me pak humor. Po, pa tjetër, është pjesë e jona, e kemi punuar në estradë në profesionistët fjerit dhe humorin e kemi pjesë tjetës, plus muzikës që është e jona. Besoj edhe ju keni anulluar një pjesë të koncerteve ose të daljeve që mund të kishit planifikuar për këtë periudhë? Po, është e vërtet, ne kishim gjithë programe për para për të bërë, kishim një koncert në Greqi, kishim një koncert tjetër në Kalifornia, edhe ajo që ishte më kryesorja, kishim një program jashtëzakonisht të bukur edhe një projekt të madh për të bërë në fund të shtatorit, një promovim të CD-ve tona që kemi punuar gjatë disa kohe, ku ajo përfshiheshe me krimtarin e Rikut, kishe muzik të letë brënda, kishe muzik populore brënda, në të njëtën kohë kishim edhe një CD për të pregatitur me muzikën e Maksim Sheut. Por për fatin që ndodhi, kjo do të shtyhet, edhe tani kur të nabira si parë ne po pregatitemi që ta bëjmë gati. Ku do të bënit këtë promovim, Bruna? Do të bënim këtu në Boston. Po, mendojt që dherë në fund të shtatorit nuk do t'i e të rikësuer normaliteti jetës në Boston? Nuk besoj se do të kemi mundësin që të ketë kështë grumbullime me shumë njërës. E qartë. Po, në qësë ajo do të lejohet, ne o pa tjetër që do t'a kemi me të dëshirë për t'a realizuar, po së shpeti nuk mendoj se mund të bëhet. Për masat që janë marë, edhe për kohë gjatësin që këta mendojnë për të lëshuar, dhe më thënë, daljen e lirë të njerëzve dhe mund tjetë të hapja e këtëre bizneseve, si që po bëni dhe ju në Shqipëri, të disa bizneseve të vogla, por e përgjishme dhe tani nuk ka ndonjë sinjalizim që të thuhet që të ketë një jetë si që ka qenë aqë normale.
aq më pak besoj ka informacione lidhur me spostimet ndër kontinentale, pra për ndonjë udhtim të mundshëm në Shqipëri, zor vështirë të mendohet në këtë moment apo jo. Për një aktivitet kulturor artistik që mund t'ju shoh protagonist në Shqipëri nuk mund të flasim. Në këtë moment, po në këtë moment është e vështirë, po për një të ardhmen shpresojmë të gjithë që të vi ajo ditë e bukur, që të kemi mundësin të udhëtojmë, të mblidhemi në për koncerte, të bëjmë një jetë ashtu normale si që kishim. Po aktualisht, si është një ditë e juaja e zakonshme? Në jetë për para se pëndohte jo, tani, rënja tani, virus? Tani në këtë tani, moment. Në këto momente, ne kemi plot gjera për të bërë. Unë si zonjë shtëpije që jam, merem edhe me gatimet, merem edhe me pastrimet, edhe gatuaj shumë mirë. Ju ftoj në një ras kur të vini këtu në Boston. Pa tjetër, nga më të mirat. Po të keni rasi të vini në Boston, vini të aprovoni. Ferit, cila është e preferuar ajote? Cila është pjata e preferuar nga duart e Brunës? Pjata e preferuar... Rikun, falë. Pjata me preferuar është Bruna, pastaj gatime dhe Brunës. Fantastike. Do na e thuash ti, Bruna? Në përgjithësi, unë kam një guzhinë shumë të pasër. Është vështirë që unë të ndaj njërën. Unë gatoj tradicionale shqiptare, po e po. Të cilës zonë? Edhe... Apo të gjithë? Shqipëris? Unë jam nga Fieri, edhe si mjeqare që jam dhe ne mjeqare të kemi gjellëra jashtë zakonisht shumë të mira, i kemi të përsosura. Plus asaj për fatin që jetova 9 vjetë në Greqi, jetuam 9 vjetë në Greqi, kam marrë shumë edhe nga guzhina greke, edhe aty kam stopuar, nuk jam infektuar këtu me guzhinën amerikane, jemi ma afër atyre traditave tona. Ne ndoqëm gjatë bisedës tonë që jemi duke zhvilluar, ndoshta ju e keni të pamundur të shihni në ekran, por na shoqërohen her pas here disa pamje, ja tek janë të një ndër mënyrave më të zakonshme se si artistët janë përshtatur situatës, pra se cili nga ambienti i ti me instrumentin e ti është ka gjetur gjithsesi mënyrën për të bërë muzikë, për të kënduar. Po, më të ngrem pak zërin. Riku t'i lindi ideja për të bërë të këngën, dhe leta thota i më mirë se është e anës tia. Mirë, e bëjmë kështu, e dëgjojmë këngën në përfundim të bisedës son, edhe Riku do na thota njësë si lindi ideja për ta sjellë në këtë mënyrë. Pas pak. Riku, si ishte ideja, si erdhi ideja për realizimin e kësaj kënge? Këngët e trishtuara që na bllokuan të gjithë, edhe domosdoshmëria e artit dihet që është shpirti i njeriut. Kështu që duke qenë dhe ne pjesë e kësaj detyre, gjetëm një këngë e cila ishte dhe simbolika e situatës, që janë lulja për lullën. Dhe më thënë, kjo distancë krijoj që edhe në t'i përgjigjesh që më t'a mamë në kohë. E zgjodhëm pikërisht të këngë, jo vetëm se është një nga perlat më të bukurat të këngës tiranse, por e trajtuam në një stil më ritmik që të krijon dhe i qikë optimizm. E vërtet, ja dhe mua me zi po mban vëndi. Po, shiko, familia Sota është e pasur në këngëtarë. Keni bërë ndo një këshu reunion? Jo, distanca e ka bërë të sajnë dhe që gjë në perspektivë të shikojmë. Në perspektivë të shojmë, apo jo, Bruna? Pa tjetër. E ke shijuar këtë mënyrë të re, po themi të të bërit muzikës? Pak e të ditë më,
Po, është pak e çuditshme se jo, ne kalojmë kohën vërtet dhe ora ikën shpejt, duket domethënë thua kur vajti 6 e kur vajti 7. Edhe të merr ajo rutina e punës që ne bëjmë për ditë. Jam duke mësuar dhe këngë të reja, edhe me disa incizime të tjera jam marr, por vetëm ai mendimi kur mendon që ne brenda jemi okay, po e bëjmë këtë gjë të mirë dhe të bukur, por na jep kënaqësi, por kur mendon që për jashtë sa hec syt nga dritarja dhe shikon që është një heshtje e paparë, është një ngjarje si asnjëherë tjetër, nuk i shpëtojmë dhe neve dot asaj pllakosjes që ka kapur gjithë njerëzimin, edhe ai trishtim që ka kapur gjithë njerëzimin. Jetojmë së bashku me këto momentet e bukura, por dhe këtë trishtimin e madh. Nga ana tjetër, Bostoni është njihet për komunitetin e gjallë edhe të shumë të numër komunitetin shqiptar. Keni lidhje? Po, kemi lidhje, dhe vërtet ashtu është, kam një komunitet të gjerë me shqiptar. Ne funksionojmë këtu me këto koncerte që mbledhim dhe organizojmë her pasere, i kemi të programuara 8 marsin, ditën e flamurit, darkën e vitit 3, dhe me thënë të drejtën është një kënaqësi shumë e madhe, ajo që ne ndjejmë, ndryshe si të këndosh në vendin tënd dhe ndryshe të këndosh këtu ku je në një vend të huaj, e të këndosh gjuhën tënde, të kërcesh vallet e tua e të kesh ato duartrokitjet e shqiptarëve që na mungojnë shumë. Të vjen e amplifikuar, domethënë, nostalgjia, malli. Po, na shoqërojnë edhe lotët gjatë kohëve që jemi duke kënduar dhe kërcyer. Këndojmë dhe këngë që janë me shumë emocion. Cilat janë këngët që ju kërkojnë më së shumti? Bashkadetarët. Bashkadetarët preferojnë shumë këngët popullore, preferojnë këngën e muzikës lehtë. Unë kam një këngë zakonisht shumë të bukur për nënën, që në çdo koncert kur e këndoj atë, pasi kam humbur dhe nënën time në një moshë shumë të re, sa herë që e këndoj atë këngë, është e pamundur të mos lotoj unë edhe gjithë publiku, sepse është jashtëzakonisht shumë e dhimbshme si këngë. Është një këngë tjetër që i këndoj birit tim. Janë këngë të tjera popullore nga më të njohurat, sepse populli ka dëshirë që t'i dëgjojë ato, pavarësisht që s'është kënga ime, po janë këngë të ndryshme të artistëve të mrekullueshëm shqiptar, kështu që gjithmonë ne mundohemi të krijojmë një atmosferë të përsosur në koncertet tona. Po, teleshikuesve. Teleshikuesve. Të mirëmëngjes Shqipëri, çfarë mund ti këndosh për ti sa i disur, siç i themi ne? Thua që të këndoj një çik tani. E po tani. Ja kështu. Një improvizim të shpejt. Për ta mbyllur. Oh, bil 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 bil. Halim se smaçan. Asma faldizarin. Ti këndoja sa jaman. Asma faldizarin. Ti këndoja saj, o bil, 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 halin pse s'ma qan, asma fale ti zërin, ti këndoja saj aman, asma fale ti zërin, ti këndoja saj. Jam një e vetme, por jam shumë e bindur që për cjell të gjithë falenderimin, përshëndetjen, mallin e gjithë teleshikuesve dhe publikut shqiptar që ju ka kaq larg edhe që me zi u pret. Faleminderit për këtë lidhje drejt për drejt, për këtë sakrificë që bët me qitë se ora është e vonë aty tek ju. Ju uroj që të mos t'ju shteroj kur kë gaz të keni sa më shumë krim të ari edhe të apërcilni ato sa më pranë të leshikuesve edhe ndjekësve tuaj. Faleminderit ju për ftesën që na bët, ju uroj një ditë të mrekullueshme. Faleminderit. Edhe të gjithë së bashku, kështu si që jemi me kurajo e me forcë të kalojmë këto momente të vështira, se do t'ja hedhim aq më tepër ne si shqiptarë.
Bravo, faleminderit Bruna, faleminderit Ferik, gjithë të mirat. Faleminderit juve, faleminderit shumë. Kemi nevojë për këtë lloj optimizmi edhe për këtë lloj qasje. Okej, okay, mirë, nëse kemi mundësinë ta ndjekim edhe një herë të plot këngën, unë do doja t'ju përshëndesja me të, duke ju ftuar që ndroni sigurisht me Mirëmëngjes Shqipëri, vetëm pas pak vjen Jacqueline. Dua t'ju kujtoj edhe që vijon rrëfimi i personazheve dhe figurave që kanë ngritur radio televizionin shqiptar, që kanë punuar për këtë për ekranin e televizionit shqiptar më saktë ndër vite. Nesër do të jetë 60 vjetori i këtij ekrani, është përgatitur një program maraton special, kështu që vijoni të qëndroni, bashkë do të qemi përsëri nesër. Ju lë me këtë këngë të bukur.